edhe nga krerët më të lartë të Kosovës, ka qenë Albin Kurti, ai që shprehur me shpresën që të mos ketë më rëndim të mëtejshëm të bilanci, me pikëllim të thellë, morëm lajmin për aksidentin tragjik në Kroaci të një autobusi me targat Kosovës, ndonë se ende nuk kemi konfirmime zyrtare për detajet, lutemi të ketë sa më pak të vdekur e sa më shpejt të shërohen të lënduarit. Ministri ynë i punëve të brendshme po niset për Kroaci, ndërkaq drejt vendit të aksidentit të autostrada e Slavonski Brodi, tashmë është nisur ambasadori ju në Zagreb, me angth dhe shpresë jemi pranë qytetarve tanë dhe familjeve të tyre në këto çaste të rënda, shkruan kryeministri i Kosovës Albin Kurti, ndërkohë edhe lideri i opozitës shqiptare